jo, ma jo! Po jo pra tash 100% mos më fut mik për Lazinën. Po jo pra jo! E kam kushërin e di, po m'ka hequr trurin. Dhe jo vetëm trurin, po m'ka hequr gjithë ato lek nga duart. Jo pra tani, pik! Ik, hajt tash se kam punë. Kozete! Sot m'gjes nga darka kam par në ndër grur. Edhe? Edhe kam njës ditën mbarë se grur ish mbarësi. Uroj ta vijosh edhe më mbarë që të gjesh në një punë. Unë punë jam, moj, po ti uroj ata që s'kanë. Se unë jam për bukuri. Muj për muj i kam cigurura dy javë buk me kosë. Lazina, hajde pak u lukë të lutë. Pse, moj, do m'bësh fotografi? Jo. Dua të them diçka. Ha? Pa e kam pak të vështirë. Shumë e vështirë që nga. Të gjo, unë jam... Mos je gjeshta dzamba u martur, moj! Na tërprove fisin, moj, dreq! Po që ashtë të dzane thua, moj? Unë jam e bindur që... Që s'do të martorë se nuk pëlqejmë burrat me thinja! Po mere, moj, një që dalin, se ti nuk je Jennifer Lopa, ta marrë është 20 vite më të ri. Po që thua, moj, vëdalache, më lërtë për qëndrom se kam një gjithë të rëndësishme për të komunikuar. Ha. Lazina, për arsye objektive, unë kam konkluduar në vendimin e parivokueshëm që bashkëpunimi jonë me efikasitet relativ meriton një dimension tjetër. Dhe unë të lirën nga të gjitha obligimet, dhe nga të gjitha angazhimet, kështu që mendoj që aftësitë e tua të veçanta meritojnë një alternativë tjetër, një dritare tjetër, një hapësirë tjetër për eksplorim, të dëshiroj shumë suksese. Kozete, unë e kuptova llafin suksese. Suksese pas dhe ti dhe brusta bev zoti. Po pusho, moj, pusho, më letë të të qeroj, se kam një gjithë tepër të rëndësishme për të thënë. Pra unë po të them që nga sot e tutje, ti ke hapësirën tënde të pa fund për të ikur ku të duash. Faleminderit, moj! Dhe unë po mendoja që të kërkoj një ditë pushim. Oh, e trash, oh, e trash! Kam dy lajme për të thënë, një të mirë dhe një të keqë, cili do të parin? Të keqin. Unë kam heqën nga puna, je pushuar. Po i miri, moj, ku shish? I miri është që unë bëna fund do shpëtoj nga ty. E po, kam dhe unë një lajmë të mirë dhe një të keqë. Kush është i keqi? Që m'jan grisë getët. Po i miri? Që jam ende gjallë. Dhe përsa ko një preson ishi gjallë, shpresat nuk janë kurt vdekra. Po pusho, maj pusho me ato poezite tua, dërdërdër. Ik midhi plaskat e tua dhe ik zhduku. Po pse po m'heq, moj? Ua, edhe pyet? Po ti m'ke hequr 6-7-5 të më dhenjë, moj. Oj, qmëndur! Po e qmëndur jetë ti m'duket, moj, se nësë kemi dalas njerë për pesh. Moj ti, m'ke hequr 6-7 klientë të rëndësishëm, si kur nga 1.000 euro t'ju merja unë atyre, do t'kisha 7.000 euro në bankë. E pse nuk i kam, falteje nuk i kam. Po qa t'benjë, moj, unë si jam berë për godit jetë vogla, jam berë për t'mdhaja. Po ty t'ka godit është zoti mund t'rum duket. Dë gjo, nga sot e tutje, mos gudzot t'ja frosh as njërit prej klientave të mimore dhe shabo jo. Nga nesër e tutje, thuj se, sot nga që pash grurin e ndërun, ju afrova njerit. Kujt ju afrove, moj? Ati hajdutit që ka vjetë deputetin, moj, ati që ka ngritur akuz. Ua, pa i mua do mjef të 2.000 euro, moj, dhe unë isha shumë e knaqur. Kush të tha t'ja afrove, kush? Më tha instikti. Që të tha? Po që i ka lek, i ka të vjedhra, edhe... Neve mund t'ja rrisim gjobën, kështu që me ndova t'i bej një person. Po, ku pyta i për presionin tëndë, moj budalache? Pyta i se i fola si mafja unë. Si? I thash, në gjokë tu t'ire, mjetë lundrus, i thash. Ona paguj neve 20.000 euro për mbrojtjen, ose do t'i përdorim të gjithat dhanat që kemi kundër në gjukatë. I ngeci një gjalla në fyta ti, moj, se pëhan të peshk. Po, unë s'do gudzoja kur t'a beja një gjithë të tilë, moj. Po, normale, se për këte gudzim duhet t'jesh bualaqe. Pa i që të tha?
filloja i, jo këtej, jo po andej. Pastaj tash unë gjok tu, se ne të heqim edhe qafe. Edhe qërë? Edhe kontrolojt që kë logarim bankare. Ha. Shiko këtu dhe kontratën e re, se i kam shtur një zero. Lazina! Nuk e besoj dot! Je një superstar, Lazina! Lazina! Një sekund! Alo! Ma! Po e shqyrtoj kërkesën tënde! Lazina do të arris rogën! Hale! Na bej byrek me prejsh se kemi fill! Dëgjon, moj!